Există. Po foarte pas ca ce tău, a? Cum e? Nu mai vezi tău. Absolut, ta. Po, tu șeam apas. Nu că mă nem, că am avea de ta poți te fac ăștia cu medicină unde puști. Po spomeiet, mă. Un full gaz e cap. Ei, că robim te calem, a? Po te fcam eu kilo ne pe me. Iki. Ka po shkojm tash? Mai ta? Ja la des mujta. Jam pa puqe në vlog, ku? A, pak, kjo u fitness. Kalla veç jam pa puqe kërap. Në është me ma fatë më knoqë, ja. Ka për shkrim tani? Ka për mija. Ka për anë gjitën më re? Po thu të e pojze 300, a? Kalla së përshkej në spërë dhe kom qitë. A për ina të pojsh ta ka? Kërë shu i ka? A, ma ka t'i shkona i të pojze mu dhe. Pa, pa, ec, ec! A, dhe kje ku ka i levi, qa bot? Po ishtë pikallë dhe i sot dyko që sajtë, dhe ty me ke ka në rukë se kanë. Aj, do, ka, dajde, mu ec, ty ma shpejti, ec! A, më nuk e co kretë nga i qëta asha? A, një të i këmës më qëtë në spër, daj. Ti i zja. Jetë të më zë qëta se ta gjena të më laturin. Po që janë gjestë ke i rëtë më rëtë? Po, në shkuar të jetë. Shko ma në spër, dënë. A më palim të ja. Shki ja. Ja ta ko thatë në dyrën të mlaj tha për. Ja palim me të. Për. Për të më pas ku shejeshet pës vanuhëm. Vanuhëm e shku shejeshet. Po në gëmi për dizë në gëmi në veç ta i rrasë në të afri. Natyra... është këmë qëllu në me pish të rronë. Po e teze. A po të thuhu... Po të thuhu a vishë mësë më afrë. Po së hajtë kallë e mes. Hajtë kallë e mes. Hajde! Java krabje. Ja të zoja, ej. E, të cëtë, të mësë ma... Në përrumë, bre. Shabon e doj. A, gëmija ju në doshër. Kërëp, në shuji se përna... Se një dyrë në shikëroj. Ja, ja, zbani, di. Me... Që t'i zemë. Po e t'i zemë. Së po më ngrej, mu, po ishme më ngrej, di kësh. Po të vka me u kila, o nëmë. Ha? O, më duke përmëgjë ma shpejt se i kanë janë në komë, ej. A mo, ma mi e shtu e të stënë, a? Qa shi... A mo, fat, a mo, kezve në se kanë bo në e... Bash në e venë ty në. A dhe në kështu hasë, ma se... Opa! A, ti isha ngull që dhe! Alla be, dash që të në spët ka, dash më se qëtë i njërën pja hi e kjo më duket. E, të cëtë më s'ku qëtë, të cëtë më s'ku qëtë. Në dhe të të më njërë, në në mëjtë. Po s'ku shka në ka, vishë mi aftë ju këton. Te pa, që ti ma i lejtë si e një, s'o kila i kilim. Gjallë kilo, në të lejtë. Për 20 kila një thes mil. Këto... A
Okej, det är stött man känner på att vi ska ju se på något på tiden i kurs. Det är man har råd, det är inte på att man har stått i en kurskan. Kurskan man har. Vi har precis som inte på en grej. E curând din acorab sau bolo aia? Acorab? Se cșurăm sau urai mărăm? Apo mnin? E curând din să tu ca boniu? Ciușe din? Ia, biș! Hop! Lera e sojt i kënë 600 erë është. Ja, bërë të thyri e krobë është taj. A thu më ra mund që të pjetëze me kalu kë? Ala me kërat, sti, s'pi për sejfët. Ty e përë dhe të ma i leti? Alloj me njerë qenë në spërët e kam pashë një Allah. Në spërët, ta mos e qëtë, dhërë me pak në asfalt. Do s'ma i rafsh. Amazing, man. What's that? The break here, no. What did it there? That's a fool. That's a kid who couldn't hear the organ. Starts now. Let's go. Check. Is that the Uber holder? Yes, yes. That was a night. Yes, we must monal. Yes, yes. The monal. We're not the monal. We're the monal. But why starts the Daniel Zantia Uber? Kid who chinet Tina. Cool. Që ta është jam të jau fëqinë o bupë, s'ko fajbe që komu më nëllë kejtë njërë, që se dhe ke korobit qërë, qëne? 5 një erë edhe unallë. Njërë si janë di me i pak me komë. Kënë di me i pak me komë, së s'o ka mundet. S'pe dhe me unallë, 5 një erë kesh. E, atë smërë. Mu tash, që e kërë, që? S'ko fëqima kjo me më që mu. Edhe ma i modhi është, te i pa më ndyve. E ta shku dhe me më qëmu. Uje kap se e ku mojt në gaz. Ska shansë o bu. E për ma fatë sheshtë me pas shku. Ku esh? Kësh një të më re? Ska ki kësh një të më rejtë? Ani të i ke 30! 34! 32! Po e jena pa më rëvi, ca po bim. Se është puna njëse që të është keqë, edhe përësë më duke të gurët, ne t'jo pas kanë hongër, a? 34 qëtë? Amo... Pak po nimi jelë. E shenë lërë. Shuhen lërë, shuhen lërë pak. E që pido pak. Nisë shtotë e dhenë. Amo dy qive përgamun e pas ka, a? Aaaa, s'ko pisha ta është e push shtyna, ja e din. Hajnë. Amo njerëz me ta thyja. Hajnë, dhejt. Vëzit ashtë këm qëllu i rronën. Nja, zelë në spërët e kam, ku më pritë se shkën ma shpejt, valohet. Ski jo, e këti dojtë ma shpejt pijet. I në oti po më vjarë. O më so ka e ngrej, mo, pas të me koni. Ske. Krap, krap. Shtëp. Pjallet te pak bërën. Ja, be burë, be mu. Për mu krap kje. Po tërë kam me pas fëqimat modhe. E kaloj me biciklem. Hura për hura e ti krap. Ata qes bëna është ta që të... që të dritën e pas ka. U e nole e qiva non. Eta e qita ndepet. U krap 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 krap. Wihu! Hi, e jeton! Uja që, uop, uop, uop. Ja dhe se, një nam...
Bygget sen dig åka hit som har svett. Då är vannas hel. Fast nog innan man har parat med bli i lite med Kate Carey kommer då. Så det är kunna veta ner att det kan inte så ska bo i Abak. Vad var det? Till den dig går upp! Om du vet ner sen dig åka hit som har svett, vet du? Ska man på istället en vägren? Åka upp! Grobe ne zene ne. O grab. Haide ne apres, dar se ne este stot, bă. Zane a sutof mai resta tu un duc. Ia cum vă rubele să stea men. Haide bă bus. Haide bă bus, e. Să vei că de cum ne-a apus asta. One day e restat. Çuk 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 çuk. Nëse shtot kash. Po valloj. Ti e bon arrestat, ja ku mojt ti dyk me nga ta kunole ku mbrez. Çe vej ka. Çe vej ka njës. Zdi ja pe kom ka me i ha, çe kshene. Çe shte i mërëm të këtë nërat njës me qëro. Shit. Ka dush, ka përki qep. Hajt. E që e ma qitin s'pët vetë pëse më re? Që vetë s'pët ma ka qitë? Ja, se di, ishtë ashtë 27 unë fërë. 27 për rap. Nësko se një me pishë me i rëndë, ashtë mund në rejkë. A më këtë i kanë, për njerëz i kanë që mund tua. A në dhe i ke vija, po vija ma mirë është në s'pët vëmë. Dhe me dhëm shash. Anim pa fuqë në këpë. Ola që të bë njës pijem pak më nëm. Po përret një rovlozë së pomë në rej. Tëm pëci që tash. Tëm pëci që tash në i kësh. Opa. A të kësej bë një pështë të këpë. A e besaj ty nësë që pas ka bo doja shkollë të ta. Ja, ma djall zuhet e haje bot i shala. Ta pocit ishte ma guap. Haje bak, o kap, qa isha i në uj. A për nit? Kuk? Haje kap, haje. Haje bak, haje. Këtë, o, doj. E bas ka të vejt. Ua, që ma fejt. Hajtë e t'i një rëvë buë me... A të përkër rap? Ka me në besin shnella? I është e... Pës që ta vishë këtë ndoni një sija speciale një, sa? Po shpejt më është ishit? Në këtë oj, oj, oj! Vjetë majnë në lëmen. Krobi zdi njës komesht ashtë këtë anistë. O myt. O krab, hajde krab. Kjo këtë dojë me halaj, va dojë! Shaha ma më kanë bo këtë. Hajde krab, ti pak që anë i krab. Hajde pak qëte. Tja të rëllohë ti pak. A, përgame. O, pa përgame i mërë. Hajde pak, hajde. Kuej, kërrap. Ka, duj, një është ati shepë kështë të mdojnë të e, mësë doja, mësë doj! Ka përshkem, kërrap? Ka, ku nëjësën... Ja se me ka mund sheshi i pështinjës me kejtë se u është po me hauze, mështë ta kësha pas ka ka njëz. Njëz që është kërrobi, kërrat doja, ka bli gëvë dhe pëtës përna qëtë. U kështë më ka mund hauze një shtoshtë. Kërrat. Sa dhe të da pocitin e i kanë që,
Juré, mais à chaque fois, il y en a qui disent de grave cap. 1, 2. Alors, je suis con, il est en aide, il est pas stade. Il y a un petit peu de mec, ce que ça veut mec, ça. Et il y a un petit peu de non, moi, ça. Bon, quand même, il y a un oui. Arrête, arrête, petit non. Oh, famille. Oh, je suis un peu applaudi, hey. Ah, doi pare s'ka me vete. E ku ka shetyre këtë? Ku ka shetyre kërap? Ku ka? Pa të sonarë ma tjenë vijë, pa ajnë. Vishë me përpa kap, se kini kërë. Ka bë kërap të viva në shesh. A bë kërap që të kupe u po, zë mos sve vejso pe kop. Po jam shumë e bëme e kënez me bubë një me kosë. A, zda e, zda ko frëve da? Ja, dhe po ta të e i ka njëz. Vish pak. Ja dhe në 25 ba ba, ta s'po më i të kale, ja s'po s'me... S'po më i këtë gjovet bu. A, gëm jes. Hajt. Asta du me nol hozi, nu ne pesa se po vedei. E di, e di, hajte. E sa shkut ngulla di kon tjak. Jop, ajna këp. Pak o frut që ta se e bëll në për qëtet këtëm. Ujit se më zonë e në këzej. Dull gali për rrugës. Për një së rrugës. Fa përshtimi njerëz ishte kë nga... Jalla ka mund s'po më ngrej, bo. Një për borët. Jalla kërap, o në dërzu, la kërap. Njerëz ishte arrestatej, se s'ja, s'jam... S'jam i knatë qesh me këtë mjetë. Nuk i di pëse ku për i baj restat njerëz, po më ejtë më afet më... Po më qënë, në pja... Në bipesha pja... Pe a blokan e... Kja dhe izbele driten Te gjish pak shepat Nja me të kua Pe, tja gje akum lati ure Në bëhaj njës A, që nga ka pu korove të Daja rën Qiko më përna në rëvni njës, pak më nal O, se sa ka me i si mu Mu ka bloku Mu është pak njës ka bëj një fa kontrolimi qëte Një asë të e kina mu me qera, dhe mu më të më të një tani se e ku më bli Një ofet e kësha bli një asë Sa është mua me stohë dhe më stja hupi Edhe një asë dhe më thonë 2 euro ura më zga bukë Kësha pota që me thako ma shumë për Ja ba daja kërrat me që ta të zoj mu me më rruke e këna Mi pako fru da pës na ejtë o kërrat So me ejtë mu këni që Këtë këtë njëzit, këtë njëzit Pëtë Pjalla ka bje Halë Ha? O buë s'ka faj se 8 kila mi qukë pak më nëmi vjen Vezja dritën krab Vezja pak, vezja Ka dukë, ka përna e vishë këna ka Të naj për ës Me jetës e jetës për A s'pu e të njëzë nuk o kam kërin punë më që t'ashtë Që se t'ashtë e mërë mërë Në asë t'atë i pak qështë, uj Me kom brej, pra me ndërë shka në pak u njërë dhe në fund të t'milo me kom Hedë me që jashe gazin mu Edhe mu bo më rëdhu I shala pështëp Shala për shkanë? Në zetë Po po dhe mund t'ashtë veç Huh Pas të rrinë në prejë, të kohë të kohë të kohë të kohë të kohë Po, pa të s'ma një për ma u, pozën ma e kitja Pozën për ma u
O ja kan njës duhet po më dhomi na. Ja djem. Përse kem një letë për mas, një letë për para e kem. Amo ti një me pak me kom. Ma me pak statin. Pa do e ilo. Valo ojnë që. Ma shumë për shtu valo në sa këj mu valo. Oh my god, bro. Yeah, that is my not all in that. Oh, Zoe. Oh boy. Whoop, all the way, bro. Titas. Cooper Mars, Thor, then more spot bomb nole, then. Yeah, that's my not. Let's see, because that. Why is full there, bit? Must you have a goal to be doing this, yeah? Ja, se për me se me na me mu të zhuk të skim. Opa! Qëta gjera një sytë për mbletrinë se i na shpejt njës të trinu e njës. Kërobi o ka qanë plëhe, nuk i dijem të quen e kërab. Wuh! Kërobi ma ka vot tëp gejtë. A, që e ku mu e statin e kodin s'kam janon heq. Ma qatë botë ka, ba? Vishë u më bërat, se... Uepa! A, që mu kanë zhejt retinit, ishtë ashtë kap. Sta shenon kjo ozin, kështë në kështë në kështë një njësi. Lëk mi për marat tisaj majk, ma pak kila, ko. Sva mund për njerët nuk pa mund. Ta resa te edhe njerë. Hai ko bejtë. Këtë alizit zinunin. Qëtë e ko njës dritën, që hajë ku shkaj. Asë me prit dëvës të nës. Qëtë njës pak. Pa dritë kënë akum lejtë. Ua! Kaj zhë, le! Ua, e tërës tërës më shetë, dhe gjerë, dhe gjerë dritën, kërëp! E ke dhe dritën, e që tja patari, nëtë! Ej, bre, bubi! Ndës të nëndë! Njërë më ka dalë! E si, le! E, më karab! Aj, që jetë aj uke... Uop! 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 Aj, që dhe mu të zuvi si kemë rëvi, që në gëmi ku i kam pu, ej! E, që karab, et! Jo, në nërë, et! Ja nësë të nëmë, për! Nësë të nërë! Nësë të pesë! Ose i ma i lidhë mu peshë në më shtyqë, që? Po në jam si ata shlipera, ta vëdhen se kam për përgjisa për masë, dhe uop! E, ta është një të puze për mamë, se kam peshë, në këmina i për pjetë për mamë! Hajde, ka mëshë, mëshë, baget! A e këtit në spërt! E! Unë djallë! Kubi ka thu? Aha! Që ku t'lovje, që ku t'lovje? Ku t'lovje, që ku t'lovje kështu në t'ikarim? E, këra, boj bëllë, nikë! Ma shkili një më t'ikap! Nuk e di për qaj e ko. Një dhjetë tesh ata. Ja, kërobi. Kërobi të fi... A, s'kova, ja kom pun jetë. Ja, vetë e kom shullja, që.
Mă sumă, cap. Se amenit de... Chii de mare. Sure, sure, pac. Eu am văzut foarte bine, păi, ca în punul ăsta. Pacu i gëmis. Po e kom shumë lërë okra, 18 nërë jam. A më kjo dhe me posë në diduar. Tret ashtë i qina unë në gazë. Kërap, kërap, kërkush po amera. Qërëm, qërëm, kërap. Jeti i kire në kërungën e vetaj. Aty ato të arritzaj. Te kaloj kuravin dhe gjasat janë 100%, po e kam një vetu për mas nuk mund të kaloj dhe ja mundësia aty vjen dhe aty gjithka është duke ndonë janë gjasat e fundit ku kurabi është duke vajtuar duke buzën qeshu me hungje 30 Ata gjujna i sen double ka i rrët, e? Dhe aty fitu se është Zahi. I pamposhtu. Me falni. Ishte një gabim teknik. Asho. Hajde pak shtrend. Hajde, kështë. Dhe kurabi do në tine bazenin e gëmis, po aty nuk ka ujen dhe të mjaftushëm. Ja dhe shikoni, eshti zhbrazur. Hajde, etë. Kurabi vajton aty. Esht duke qajtu. Kurabi. Dhe stami i tina i dashur dhe të poze e gëmis aty. Dhe ja fitnessi. General dhe kurabi apete është një muajtjet natyran dhe shikoni miq është kejti me kamer dhe shmija dhe të zaj duhet të kuqet këtu për asyje se është një pëngis dhe aty hajde rrën po është një ava hajde brazemë pët hajde brazemë pët hajde njo dhe tre hajde të pëse jam pak ma larg aty jena me rrën me 20 nori ishim dhe ja aty të zaj e mun apete ja nuk ka shpresa Pekke të djaloshin nga Skënderaj dhe e shprejsa t'ja hupi aty me një vetu e larkë meje është duke zbulua diçka me një është ty u zbulu diçka me një këmb nuk e di qëfar është duke provokuar këtë djallë po mund të rezikoj jetin e ti a unë ka kopë që kja ta shkarap dhe ja këtu matos fanë famë është vega e kumë shune lërë pa dorë Më rapia Tash U në apet lo në zero dhe pse jam lehen zero t'lo Që? Dhe ja i foni Kërset Nej se i fërën s'pas kërën Samsungi Që kërëm shto? E pe, pa vap